Cila do nga këto përgjigje që është rrëmbullaksuar në testin arritshmëris është e pasakt. Këtë e vrejti një geograf. Betim Sherifi dha sqarimet në rrjetin social Facebook, veç se për kamerë nuk pranoj të bëj një gjë të tillë. Me gjithatë në Ministrinë e Arsimit janë në djeni për gabimin e përvjedhur në test. Çdo gabim që gjinde në test, na pra publikimit të rezultateve të testit, bëjmë analizën e çdo kërkese. Edhe shohim nëse një detyrë nuk funksionon, atëherë e kontrollojmë edhe i herë dhe nëse ka gabime, ajo pyetja anulohet prej testit. Për këtë gabim, nxënësit nuk do të penalizohen. Ose japet një pikë gjithë nxënësve. Si pas Rinor Qehajës që drejton Institutin Edguard, gabimet të këtila shkakton mungesa e analizës paraprake të testimeve. Ajo që ka u bartet në zënsve për testim mungon në analizë paraprake të përshtatjes dhe nevojës së pyetjeve të parashtruara, dhe mungesë kësaj dhe gabimet në zhvillim të testimit janë të pashmangshme. Qehaja ka një rekomandim për zhvilluesit e këtyre testimeve. Zhvilluesit e testimit duhet të sigurojnë identifikimin e nevojës së pyetjeve të testimit, pra cili është përfitimi i nxënësve nga pyetjet e parashtruara, dhe nëse të njëjtat në të vërtetë janë reprezentative për matjen e njohurive të nxënësve. E gabimet e këtilla sipas Fatmir Elezit që drejton divizionin për standarde dhe vlerësim, shqyrtohen nga një ekip profesionale para se të publikohen rezultatet e testit.